Jemi në hapësirën e intervistës me mua në studio, ndodhet Julinda Emiri, aktore. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Do të flasim për çështjet e teatrit kombëtar. Tashmë janë bërë 2 vite nga rezistenca e aktorëve kundërprishjes së godinës së teatrit kombëtar. Çfarë është duke ndodhur? Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Nesër bëhen 2 vjet që kur ka filluar protesta për teatrin kombëtar. Tani gjërat kanë ardhur gjithkohës në ngritje gjatë këtyre 2 vjetëve. Ka pasur përshkallëzim gjithnjë më të fuqishëm. Tani mendojmë që jemi në hapa, sa më shumë afrohet finali, aq më shumë rritet intensiteti dhe ne po ecim, mendoj, shumë mirë. Jemi 24 orë në 24 në teatrin kombëtar, që prej 18 korrikut, pak ditë para sulmit famshëm të 24 korrikut, dhe përveç se jemi 24 orë aty për të mos lënë asnjë lloj ndërhyrje, kemi nisur dhe që prej korrikut një festival për mbrojtjen e teatrit, që ka qenë, mendoj, arma më e fortë që kemi bërë deri tani. Aty ka pasur mbi 50 shfaqje të ndryshme, artistike, që kanë ardhur vetëm vullnetarisht në mbështetje të teatrit. Përveç kësaj, kemi pasur kohë të fundit shumë takime, disa takime me ambasadorë, cilët na kanë pritur dhe kanë përhapur një lloj sensibilizimi për... Pra, zëvendës ambasadori i OSB-s në Shqipëri, Robert Wilton, i cili ka dhënë dhe një mbështetje për artistët, pak ditë më parë ai ka interpretuar në skenë. Mendoni se ardhja e tij është parë si një çelës politik? Po, pak ditë më parë ne kishim një shfaqje për një shfaqje poetike për 100 vjetorin e formimit të shtetit shqiptar dhe Tiranës kryeqytet dhe parlamentit shqiptar dhe Robert Wilton i cili na ka ardhur dhe më përpara në sheshin e teatrit kombëtar, ka parë shfaqje, shpreu dëshirë që të merrte pjesë në shfaqjen tonë. Kjo sigurisht që nuk është vetëm dashamirësia e tij artistike, sepse ai e di shumë mirë situatën dhe e di shumë mirë ku po shkel. Sigurisht që është dhe një lloj mënyre politike për të thënë që për të shprehur artin si mënyra më e mirë e sensibilizimit. Ju that pak më parë se jeni duke dhënë shfaqje. Pra, jeni ndërkohë në disa shfaqje. Si janë kushtet e teatrit sot? Kush i mirëmban? Duke qenë se edhe për shkak të lënies pasdore, dikush aty mund edhe të rrezikojë. Ai është lënë pa diskutim qëllimisht pasdore. Për shumë kohë nuk është mirëmbajtur as pak që në mënyrë që të degradohet dhe të shkatërohet dhe të arrihet në këtë ditë. Por kushtet e teatrit sigurisht nuk janë optimale, por nuk janë të rrezikueshme dhe këtë nuk e them unë, këtë e thon ekspertët e kësaj pune. Jo, ekspertët e ashtu quajtur, për ato që vërtet kanë thënë vërtetën, dhe për asaj përket të anës shfaqeve dhe të tjera, janë absolutisht shumë të bëshme, të përballueshme, të normale. Sigurisht që nuk janë ideale, por janë... Ne kemi bërë shfaqje me ndryshim muzikë me gjithë komponentët e shfaqjeve. Dhe kanë dalë shumë mirë. E qartë. U deklarua se do të ngrihej një komision i posaçëm me përfaqësuese dhe me artista. Ka funksionuar, duket se edhe vetë artistët janë përçarë. Përçarja e artistëve nuk është më shumë një propagandë që përdoret për të thënë atë që duan të thonë. Unë e quaj filtrim të artistëve dhe jo përçarje. Sigurisht që me koha është matë si mëj mirë gjithë shkaje dhe me kalimin e kohës nuk shkojnë të gjithë deri në fund, por aty ka artistë shumë që janë pro teatrit kombëtar, që janë në mos çdo ditë angazhuar, si që jemi një grup që shkojnë për ditë, ka dhe tjerë që vinë njëherë në disa kohë, ka dhe tjerë që e kanë shprehur në mënyra tjera, po ata e kanë shprehur vullnetin e tyre. Edhe Alianca për mbrojtjen e teatrit pati një konflikt të brendshëm, edhe vetë regjizori Kasrio Çipa e pranoi përçarjen mes aktivistëve të Aleancës së Teatrit. A ka ndikuar kjo, le të themi, në këtë qetësi që mendojmë se është duke ndodhur? Unë vazhdoj të mos e quaj përçarje. E qartë. Ato janë thjesht njerëzit kanë një qëllim dhe njerëzit që kanë qëllim përbashkët vazhdojnë me atë qëllim përbashkët. Ne nuk na mban askush me zor aty, nuk na largon askush me zor aty. Ata që vetveti u njerëzit që kanë qëllimet ngjashme bashkohen, ne kemi një qëllim që është teatri kombëtar dhe shpëtimi i këtij teatrit, dhe ne jemi të bashkuar për këtë qëllim. Ka njerëz që kanë qëllime të ndryshme, qëllime parciale, qëllime ndoshta që shkojnë jo në 100% në të mirë të teatrit, këto janë hallet personale të gjithë secilit. Ne vazhdojmë të jemi aty çdo ditë, gjithkohës, siç e thash në fillim. Artist në protest, por edhe në shfaqje. Insta të raporton për shtim të numrit të shfaqeve, por më pak frekuentues. Mendoni si ndikon
në këtë. Po thoni për shfaqjet e turbina dhe këto, jo tonat. Sigurisht që gjithë kjo çoroditje ka ndikuar shumë të publiku. Normal që ata kanë problematikat e veta që dhe ne vina pyesin shpesh aty ku ka shfaqje, ku ka janë të çoroditur nga gjithë kjo që ka ndodhur, po në fund të fundit është e rëndësishme që këtu të ndryshoj një herë mirë mentalitetin Shqipëri për artin, mentaliteti për shfaqje, dhe që të ndryshoj kjo duhet shkundet një herë mirë nga themelet, që pasaj publiku të rikthehet edhe më i shëndetshëm të shikojë shfaqje shumë më të shëndetshme dhe me nivel më të lartë artistik. Nuk duhen bërë shfaqjet si numër, siç vitet e fundit fatkeqësisht po ndodh shumicën e rasteve që bëhen vetëm statistika dhe nuk dihet se ku po shkon, nuk ka një qëllim ku po shkon ky teatër e ky art, mos flasim për investimet që janë katastrofë. Dhe më mirë të shkulet nga themelet e keqja dhe të ndërtohet, sepse fund qëllimi i protestës për teatrin nuk kufizohet vetëm në shpëtimin e një godine, në shpëtimin e mureve, po mbi të gjitha duhet ndryshojë një mentalitet. Mbi të gjitha duhet ndryshojë dhe duhet bëhet ligje për artin, duhet bëhet ligje për artistët, duhet të rriten financime, duhet ndryshojnë shumë gjëra që të vlerësohet artisti siç e meriton të vlerësohet dhe të vlerësohet artisti siç populli e meriton ta shikojë një shfaqje dinjitoze kur paguan biletën, të shkojë të shikojë një shfaqje që dhe aty mos thyet dhe dal njësoj, po të dalë ndryshe. Nesër, pra më tet shkurt, bëhen 2 vite nga protesta. A do të ketë Aleanca për mbrojtjen e teatrit diçka që rikujton këtë nismë për mbrojtjen e godinës? Ne mblidhemi çdo natë në shesh, pa dyshim nesër do kemi një mbledhje më masive dhe më të veçantë, si shumë njerës që na mbështesin. Ndoshta nuk kanë mundësit fizike që të vinë për natë aty, për shkak të angazhimeve në punë, por sa herë që ka që përkujtohet diçka, që ndodh diçka, që rrezikohet diçka, ata janë gjithmonë aty shumë për të parë. Unë i ftoj të gjithë që të vinë, qoftë edhe se njerëzit kanë frikë të shkelin aty disa, po i ftoj që të gjithë të vinë dhe të shikojnë se çfarë ndodh realisht. Nesër është një rast shumë i mirë sepse do kenë një mundësi që të marrin një informim shumë më të saktë se saç mund të kemë marrë nëpërmjet burimeve të tjera jo shumë të besueshme. Kënë një informacion shumë cak se qëfar ka ndodhë realisht në këto 2 vjetë protest nga njërës që kanë qenë aty që ditën e parë dhe vazhdojnë tjenë edhe sot. Ata të Aleancës kanë marrë një godin peng, le themi, një godin shtetërore duke thyer kordonin e policisë. A përbën kjo shkeljet e ligjit? Për shkeljet e ligjit mund të flasim në një vënd të ligjshëm. Shkelja e ligjit nuk ka filluar me zaptimin ton të godinës, shkelja e ligjit ka filluar me ligjin special për teatrin, i cili vetë është një ligj që shkel kushtetutën dhe shkel të drejtat e njerëzit. Dhe duhet filluar analiza nga këtu, nuk fillohet asnjëherë analiza gjithsesi, duhet fillohet analiza nga këtu që të kalohet te kjo. Normalisht do i përgjigjesh nëse ai vjen dhe gjen një ligj dhe krijon një ligj special që ty të vras, qoftë edhe në kuptimin figurativ, jo domosdoshmërisht në kuptimin fizik, ti do mbrohesh. Kur të sulmojnë do mbrohesh. Dhe normalisht, nëse do mbrohesh nuk bëhet më fjalë për ligj, se ne nuk do e lëmë ta vrasë dhe të bëj çfarë dëdoj qefi, sepse ai mund të ndryshojë edhe komplet ligjin. Mund të ndryshojë edhe komplet sistemi ligjit, siç në çdo diktaturë, diktatura vepron mbas ligjit. Duke vepruar mbas i krijon ligjet sipas siç i përshtatet vetë dhe krijon vepron mbas ligjit. Kjo po përpiqet të ndodhë këtu në një diktaturë të re moderne që ti bëjnë ligjet sipas interesave të tyre dhe ne vazhdojmë të themi hëse po na mbron ligjin. Në fakt ne shohim shumë bukur që ligji këtu Kryebashkiaku Erjon Veliaj ka thënë sërish se do ta shëmb godinën e teatrit dhe do të rindërtoj një godin të re bashkë me dy kulla. Ndërkohë dhe për gjithë aktorët ka thënë se janë duke u lodhur në qëndrimin që janë duke bërë aty. A do të vazhdojnë artistët dhe të gjithë aktivistët në këtë nismë që kanë ndërmarrë deri në fund? Çfarë do të ndodhë? Pra çfarë pritet sipas mendimit tuaj të ndodhë? Erjon Veliaj ka thënë këtë që kur mbahet mend. Që në fillim, e ka rithën, që... pra, le të themi, e ka rithën jo, po pra, tani e ka rithën qartë, po e ka thënë, e kam fjallën që nuk është një burim i besueshëm thënia Erjon Velie që do shkatrohet, sepse ai këtë do thotë, normal, por ne kemi sigurisht që do vazhdojmë të jemi aty derisa e kemi vërtetuar tani më sa ata nuk e pritën që kjo protestë vazhdonte kaq gjatë, tentuan në shumë forma ta përçanin, tentuan me shumë fotografi dhe mbledhje dhe dëgjesa publike në fillimet atyre që të krijonin atë hapësirën e vet për të vepruar me mashtrime, siç kanë qenë në fillim kur ka filluar protesta, madje më tetë shkurt që filloi ideja që do zhvendosej teatri opera s'ke
teatrë kombëtare, teatrë kombëtare ke turbina, të zhvendosë stafin me 1 milion mënyra e format ndryshme që të arrinë veprone, dhe ato e panë shumë mirë që nuk pati një grup njerëzish që nuk ja dolën që me format e këtyre të arrinin atë që donin, dhe ne kemi treguar, u bë 2 vjet që jemi aty, që kjo rezistencë të vazhdoi deri në fund. Në këta 2 vjet dua të theksoj diçka për ndoshta se gjithmonë ka publik që nuk e din, që ka filluar protesta para 2 vjetësh në 8 shkurt, ka qenë e përjavshme deri në qershor, në qershor protesta ka filluar e përditshme dhe prej qershorit të 2018-s ne jemi çdo ditë në sheshin e teatrit kombëtar. Dhe prej 18 korrikut të 2019-s jemi 24 orë në 24 në mbrojtje të teatrit kombëtar, sepse zbuluam që pesulmoni natën, siç ndodhi pasaj sulmi i famshëm i policisë me 24 korrik, ku ka qenë dita që ne hymë në teatrin kombëtar. Deri në atë ditë nuk kishim hyrë, atë ditë hymë për të mos i lënë ata të futeshin. Pra për gjithë publikun, më pas në 29 korrik mos gaboj kanë rinisur sërisht shfaqjet në teatr. 27. 27, po. E qartë. Aleanca për mbrojtjen e teatrit, e cila prej 2 vitesh pra, siç tham pak më parë, ka ndërmarrë këtë nismë kundër planit Rama Veliaj për shembjen e teatrit kombëtar, por duket sikur mbështetësit pra numri i tyre ka rënë disi. Jo. Numri në krahasim me fillimin. Sigurisht, sigurisht e pash dhe pak më herët që ai vrulli i fillimit është një lloj kështu që marrin gjithë një pathos nga njëri tjetri dhe fillojnë thonë dhe deklarata që si besojnë as vetë, gjëra që i kemi dëgjuar dhe i kemi parë gjithë. Dhe sigurisht një lloj filtri do ndodh, sepse 2 vjet është kohë shumë e gjatë dhe investim shumë i madh, vetëm njëri që ka një ideal dhe ka një qëllim shumë të fortë brenda që i lëviz brenda vetes nuk e lë dot një luftë të tillë. Por pa dyshim që pati, po ka pasur përkundrazi dhe shumë të tjerë që janë shtuar dhe janë sensibilizuar me kalimin e kohës. Dhe këta e tregojnë veten në momente të caktuara, siç u thash pak më parë, e tregojnë veten në momente të caktuara që sa herë që ka një thirrje, sa herë që lëviz diçka politikisht, sa herë që ne bëjmë një thirrje për të mbrojtur se mund të kemi një sulm, njerëzit vinë aty dhe janë të shumtë. Përveç kësaj, një nga treguesit më të mëdhenj për mbështetjen për Aleancën ka qenë fatkeqësia që ndodhi për tërmetin, ku ne hapëm thirrje krejt natyrshëm, hapëm thirrje për ndihmë. Dhe asë nuk e kishë menduar në njëherë sa njerëz do vinin dhe kanë ardhur pa fund ndihma dhe javë e javë më mbrapa vazhdojnë njerëz dhe si në ndihma. Pra përveç aktivistëve dhe... Dhe kjo ishte, dhe ndihma hapën dhe bashkia dhe vëndet tjera, si që dim, dhe ata nuk i linin aty dhe vinin i linin të ne. Kjo është një mënyrë për të treguar besim, ata në një formë indirekte na treguan se sa besim kanë te ne, sepse ndoshta direkt shumë njerëz vazhdojnë të kenë frikë fatkeqësisht që ta tregojnë sepse humbin vendin e punës, se kërcënimet këtu janë bërë skandaloze deri ke lajt këtë e Facebookut, siç dihet. Dhe ata për, në frikën që mos e shprehin drejt për drejt, zgjodhën për një rrugë të këtillë. Dhe rrugë të këtilla i zgjedhin gjithkohës për të na shprehur besimin dhe mbështetjen. Në qartë. Unë do doja të riktheheshim edhe një herë, unë e thash pak më parë për çarjet e aktorëve, ju e quajtë diçka që është lënë qëllimisht, por do doja të di edhe për gjithë publikun, pse u çua deri në këtë për çarjet e aktorëve? Ti ke fjalën që nga fillimi? Po. Pra, që nga fillimi deri më tani kemi parë siç thash edhe për aktivistët në vetvete, por edhe në aktorët në brëndësi, që janë në mbrojtje të teatrit. Padyshim që unë do doja që ai vrulli që ne na përfshiu në fillim të ishte akoma sot, nuk do ishte sot, po të kishte qenë gjithë ata mbështetësi që u ngritën në fillim, ne nuk do kishim arritur sot, po do i kishim fituar të drejtat për një javë, maksimumi një muaj do ishte mbyllur kjo çështje, sepse në momente që një komunitet e tregon veten të fortë, padyshim që nuk ka gjë që e thyen. Por ne sigurisht nuk u treguam një komunitet shumë i fortë, po e vërteta është duhet thënë ashtu siç është, sepse që të përmirësohesh, që të arrish një shkallë më lart, duhet të pranosh njëherë të vërtetën që ta korrigjosh. E vërteta është që ne jemi këta që jemi, që ka shumë njerëz për të vlerësuar, ka njerëz që kanë qëllime të tjera, ka njerëz që kanë hyrë në punë jo me merit, jemi komunitet që jemi me fakte që gjithë i dim nga jeta e përditshme se me thënë drejtë nuk funksionon shumë ndryshe as në fushat e tjera, por ke artistët është pak më e trisht se është pritshmëria më e lartë. Është pritshmëria që një artist ose një njerëz që merret me art, se artist është fjalë e madhe, të ketë edhe një lloj përqasje si njerëz me atë që bën në skenë apo në artin e tij. Dhe prandaj kjo pritshmëri thyet kur ndodh diçka e tillë, por ajo që ndodhi, unë vazhdoj të them që e shikoj si një filtrim të nevojshëm, që vërtet mund mos jenë shumë në numër, po ata që janë shumë të fortë dhe do pjellin,
sepse kjo gjë është në vazhdimësi, do pjellin një brez shumë të fort nëse pas nesën që fëse japin një shumbull shumë të fort se si fitohet digniteti i njerëzit në radhë parë dhe artistit në radhë dytë, sepse nuk janë artistët, nuk ofizohen vetëm me atë brezin që kemi pasur, po do vazhdoj, duhet të kultivojmë brezat e rinj që të vinë dhe të vazhdoj arti dhe të rritet niveli artit. Çfarë mesazhi jepni ju si artiste për artin në përgjithësi, por sigurisht lidhur ngushtë edhe për mbrojtjen e kësaj godine kaq të vështirë për artistët? Unë e thash pak, po një njeri duhet jetë njeri në radhë të parë, para se të dojë që të meritojë një emër aktor apo të prapë them artist, është fjalë e madhe, po qoftë edhe artist, duhet të jetë njëri në radhë parë, duhet të nuk mund të jenë dy gjëra të ndara nga njëra tjetra, janë dy gjëra që mund të mirë funksionojnë edhe bashk, vetëm bashk. E qartë. Dhe teatri nuk është ajo që përpiqen të bëjnë shumë është ta kufizojnë teatrin vetëm te godina, vetëm te tallashi ku diun, se kur s'ke argumenta do thuash gjëra të këtilla. Teatri është jo vetëm një godinë e artit, e institucionalizimi ynë i parë si art, i ngritjeson nga niveli amator që kemi pasur, se ne nuk kemi pasur. Por që përfaqëson, le të themi, disi. Ngritëm për herë të parë në një nivel të tillë dhe u ngrit me parametra profesional që duhet të kishim vazhduar të ngriheshin, por nuk është vetëm historia jonë, nuk është vetëm kujtesa emocionale që këtu përpiqet të thuhet si sharje kjo fjala emocion. Ata janë njerëz emotiv, po njeriu emotiv është, sigurisht që do jetë emotiv. Ajo ka kuptim, nuk ka kuptim, ti është vetëm një makineri që prodhon para, sepse qoftë s'ke emocione dhe nuk i shfrytëzon gjërat në funksion të emocionit, ç'kuptim ka? Nuk është vetëm këto që janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme, po është shumë më gjerë se kaq. Është ai tjetërsimi i truallit nga publik në privat mund të bëhet ashtu si dhe shkelja e ligjit dhe e kushtetutës mund të bëhen precedent dhe njerëzit duhet ta kuptojnë që po bëhet një gjë që ti shkel të drejta të gjithëve nëse pas nesër, nuk kufizohet vetëm ke teatri, nuk kufizohet vetëm ke arti, kufizohet është shtrirja shumë e gjerë dhe mund të shkel të drejta të gjithëve, mund të marrë shtëpia të gjithëve me ligje të këtij lloji, me partneritete të këtij lloji mund të bëj çfarë të dojë nëse pas nesër dhe duhet të kuptojnë që kjo luftë mbi të gjitha duhet fitohet që të kthehet si precedent që njerëzit të mësojnë të fitojnë drejtën e tyre dhe të mësojnë që të thyen brenda vetes atë frikën që kanë dhe të thyen brenda vetes atë bindjen që kanë që nuk ja dikton njeriu, po e kanë brenda vetes që e ka ndarë mendjen ai. Kjo ka qenë fjalia më përsekutuese e protestës sonë, sepse që në fillim ne mundësisht na tallnin duke thënë që e ka ndarë mendjen ai kot lodheni dhe dal ngadal edhe vet ata u stopuan nga ky pathos e ka ndarë mendjen ai dhe po e shikojnë ditë pas dite dhe un kam besimin që do e shikojnë deri në fund. Pra pyetja ime kjo ishte para se ta mbyllim, pra se jemi në sekondat e fundit, ju besoni dhe çfarë mendoni se do të ndodhë për këtë godinë? Që do shpëtohet godina, por siç u thash, ne nuk duam që të fitojmë vetëm këtë, nuk duam që të fitojmë vetëm një godinë, do restaurohet godina, duhet t'i them dhe më të rëndësishmen që ka ndodhur se nga nxitimi dhe godina është ka aplikuar, ne kemi aplikuar në Europa Nostra, siç ju mund ta dini, për organizatën për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore europiane, e cila e ka përzgjedhur një herë në 2 vjet 7 objekte më të rrezikuara, që zakonisht janë të rrezikuara nga komponentë natyrore ose kohore dhe jo nga kryeministri. Dhe ajo i përzgjedh për t'i mbrojtur dhe investon që këto të restaurohen. Ajo e ka përzgjedhur deri tani Teatrin Kombëtar ke 14-ja dhe ka dhënë garancinë që e ka përzgjedhur dhe në shtatshe dhe thjesht duhet të vi koha vetë që në mars që ta shfaq, por na e ka thënë duke i dërguar letër dhe kryeministrit dhe presidentit dhe Erjon Veliet që mos të ndërmarrin këtë hap për të shëmbur Teatrin Kombëtar. Unë ju falenderoj që ishit sot në ekranin Ora News. Faleminderit.